Jemi pikërisht këtu nga arena kombëtare, ku dhe do të luhet sfida e sot me ndërmjet Polonisë dhe Shqipërisë, një sfidë shumë e vlefshme për kombëtaren tonë. Megjithatë, situata duket të jetë e qetë, janë shtuar masat e sigurisë për mbarvajtjen e rendit të përpara, por sigurisht gjatë dhe pas ndeshjes. Uniformat blu janë prezente, tani janë dhe orët e drekës dhe normalisht lëvizjet janë më të kufizuara. Megjithatë, situata duket pozitive, pak a shumë po fillon të ndihet atmosfera festive dhe mbështetësit kanë dalë në rrugët e Tiranës në disa zona për të mbështetur kombëtaren kuqezi. Megjithatë, për të folur më shumë për sfidën, un kam edhe një ish futbollist të njohur, por sigurisht edhe një specialist të futbollit, është zoti Ledio Pano, i cili do t'na japë një opinion në lidhje me këtë sfit për kombëtaren shqiptare, por sigurisht edhe për kundërshtarin siç është Polonia në rastin e sotëm. Video si e shikon këtë kombëtare duke qenë se marrin parasysh edhe paraqitjen që çunat e kombëtarit zhvilluan kundër Republikës Çeke. Pa diskutim që është ndeshja më e rëndësishme për ne. Është një moment decisiv, sigurisht që ekipi duhet të jetë me këmbë në tokë. Pa diskutim që rezultati 1-1 në Çeki ishte një rezultat pozitiv për Çeki, edhe pse unë besoj që mund të kishim bërë pak më mirë dhe mund të kishim fituar ndeshjen me një pas të dakut në fund në atë kundërsulm që ekipi kishte në fundin e ndeshjes. Megjithatë, rezultati 1-1 në një fushë të vështirë siç është ishte e Çekis, besoj se është i mirë. Kemi një ndeshje shumë të rëndësishme me Polonin, dihet kush është Polonia, është një ekip shumë i mirë me paraqitje dinjitoze edhe në kampionatet botërore. Kështu që duhet jemi me këmbë tokë, të jemi sa më të mobilizuar dhe të japim 100% qinë tonë për ta marrë këtë ndeshje me sukses. Lidio, sportistët e dinë që fryma grupit është shumë e rëndësishme për të marrë rezultat pozitiv dhe kjo nuk është aq pozitive fryma grupit tek Polonia me ato polemika që kanë brenda grupit. A mendon se mund ta favorizojë Shqipërinë ky moment për të marrë një rezultat pozitiv? Por nuk është vetëm fryma grupit. Ndeshjet e fundit të Polonisë nuk kanë qenë në nivelin e pritur. Sigurisht që marrëdhëniet e këqija ndërmjet tyre e kanë treguar edhe në ndeshjet e fundit. Ajo humbje në Moldavi sigurisht që ka plasur bombën në ekipin polak. Megjithatë, besoj se mund të jetë një plus shumë i vogël, por ekipet mëdhaje që kanë pretendime dhe aq më tepër që Polonia nuk është në një vend të favorshëm në grupin tonë, është poshtë nesh, do kërkoj që të japi maksimumin për të na lënë mbrapa. Kështu që besoj për këtë besoj që Polonia do të japi maksimumin për të marrë 3 pikshin, ashtu siç e bëri edhe në eliminatorët e shkuara me ne. Kanë lojtarë cilësorë, Lewandowski apo edhe lojtarë të tjerë, kanë lojtarë të cilët kanë cilësi, por që besoj që ngrohtësia që ka ekipi, që na jep ekipi jon në ndeshjet e fundit, besoj që do dalim me sukses. Edhe një pyetje të fundit, shkurtimisht, duke ju kthyer pas në kohë, ju keni qenë shumë i mirë në goditjet e dënimit. A ka një lojtar kombëtar shqiptar që të kujton vetveten? Pa diskutim që të godasësh mirë goditjet e dënimit apo edhe penaltit apo të bësh diçka ekstra që nuk e bëjnë lojtarët e tjerë, është e vështirë dhe janë lojtarë specifik ata që mund që me një teknikë të lartë mund ta godasin. Sigurisht që ka lojtarë ekipi jon, po është Aslani, është Bajrami, është Cikalleshi që kanë goditje të mira në portë. E rëndësishme është që të kem besimin, ashtu siç Bajrami bëri me një goditje shënoja të gol të bukur në Çeki, ta godasin sa më tepër portën, mos mundohen të hynë me gjithë top në portë, sepse futbolli i ka këto që duhet ta godasësh portën, edhe kundërshtari ta ndjej frikën e disa lojtarëve kyç që ka ekipi jonë. Falenderoj. Falenderoj dhe juve. Le t'ju urojmë sukses e ekipit të kombëtares sonte, ndoshta të shpresojmë deri në fund për një rezultat pozitiv.